Mirëmbrëma dhe mirë se vini në bum. Kush Rozana? Kush Rozi? Kush? Mirëmbrëma shoku Fiori. Është kënaqësi e veçantë jemi sonë pranë jush. Zonja Grida, mirë se erdhët, po prisja kolegen time, Rozi. Rozana nuk vjen sot, ashtu patë një ftesë për një dasëm, ne jemi vërtet politikanë, por e duam artin, japim spacio artit dhe e lejuam Rozanën që sonë të ishte pranë dashamirësve të saj. Një emocion... Mund t'ule, shoku Fiori, mund t'ule, mund t'ule. Jo, mund t'ule një uve se jeni në studion time, zonja Grida, si kur më gjete të pa pregatitur, nuk e dija që do ju kisha në studio sot. Prisja kolegen ti me Rozana dhe... Nuk ka asnjë lloj problemi... Edhe po kompleksohem ti si... Jo, mos u komplekso, ne jemi femra shoku Fiori, përgjithsisht e bukura sulmohet, ja të kja mund. Në partin ton, gjithmonë na kanë sulmuar. Para disa ditë të pata dhe një... Mbajta dhe një fjalim shoku Fiori për jetën... Po, e kemi dëgjuar, është viral për jetën sociale. Më lejo, nëse ka mundësi, ju dëgjova, jeni e qartë të flasë, të lutem, më lejoni, sepse ju nuk e lejoni asë njerë të bukurën të flasë. Pra, unë bajta një fjalim shoku Fiori në Akademinë Arteve, po dhe fola për jetën, fola për dashurin. Leksion e jetët, atë vërtet. Fola për femrën përgjithsi shoku Fiori, por them vërtetën që femra sot akoma vazhdojnë që të jetë shtypur, akoma nuk jepet të drejtat femrës, edhe ja, ja ku jam unë shoku Fiori, kandidova për bashkinë e Durrësit, edhe ma mori për 10 cm më i shkurtër se unë Vangjushi shoku Fiori. Asë gjatësia ime nuk shërbeu si një plus ekstra për të qenë kryetar bashkisë e qytetit. Ju vazhdoni të mbeteni shumë e bukur zonja Grida. Më lejo shoku Fiori se folët shumë, unë dua duke qenë që unë jam zonja Grida dhe jam në studion e emisionit tim, të lutem. Do ja thoja dy fjalë edhe unë. Dhe tani, o e bukura. Mirë se erdhët e njerë. Ky është një moment i rëndësishëm, i ndryshëm. Si ndryshëm? Je mirë se je më i fortë, je mirë se je më i suksesshëm, je mirë se je konkurent, je mirë se je aftë, je mirë se je fitus. Stop! Gjonure, nuk e keq. Dhe kur është e juaja, dhe kur është e imja, dhe kur është e jotja. Ti ke marrë një monolog të vështirë. Ti e ndjenë në shdo që lisë. Është realisht suksesi. Tani shpirtinures duhet të interpretim. Por në qoftë se do takoni njerëz që janë plotësuar, është bekim i madh. Ju mendoni sonte që jeni rastësisht këtu? This is the question. A i shkrin gjithë artin e vet? Arti s'bëhet pa mundim. Gjepeto në brenda një nate kupton që shpirti nuk mund t'ja jap. Ndërgjegje nuk mund t'ja jap. Duhet që të rritësh nivelin e interpretimit. Për këtë duhet që të kesh parasysh një mjet konkret. Unë kam pak emocion të pyes. Sa herë brenda vetes tuaj ju ka thënë një gjë brenda mos? E po ç'do thot Nuri atë? Ç'do thot Nuri? Problemi më i madh për ne është çfarë do mendojnë të tjerët. Edhe si do na gjykojnë këta të tjerët. Ja, ke gabim. Ke gabim. Nuk ndodh. Njerëzit më të afërt janë egoistë, duan për veten. Kurse si. Edhe gjithë fitoria është vetëse në mendje. Kur të recitosh ti, njerëzve duhet u ngrihen qimet e kokës përpjet. Absolutisht jo, ne kam provuar në kurriz gjatë gjithë kohës që sistemi është i padrejtë. Një monolog që kërkon zjarr. Duhet të vetë pëlqeni. Një monolog që kërkon forcë të madhe shpresë. Themeli është si jam unë, sa mirë jam unë. Mos dil nesër në punë, vazhdo provat. Arsyeja vërtet pse të shtojnë është se s'kan ta aftot me veten. Dala shumë mos tuajti, se ç'është talentik. Të gjithë që jeni sonte këtu, brenda vetes tuaj, do bëni disa pyetje të vogla. To be or not to be. Ky vend ka nevojë për ca si ju, që besojnë të ca si ju. Topi, topi, o papagallo. Duhet rinë këtu, sepse ky vend ka nevojë për ju. Ju do ta bëni këtë vend për fëmijën tim. Dhe duhet i pasoni atij përgjegjësinë ta bëj për fëmijën tuaj. Po çka kemi? Ripa me rak. Këto janë procedura. Miri është si jam unë. Sa mirë jam unë. Nuk ka asgjë të rastishme. Por sistemi ka nevojë për një pakicë shumë të vogël, që janë më të mirë shoku Fiori. Janë më të nevojshëm për sistemin. Se dohet dhe sistemi të marrë frymë. Ju mendoni se sot këta që dështojnë, ose kushdo që dështojnë politikë, shoqëria, ku di unë, biznes, duan dështojnë? Asnjëri nuk do dështojnë. Arsyeja e vërtet pse dështojnë është se s'kanë të aftë pranë vetes. Nuk kanë të aftë pranë vetes. Edhe të shtojnë. Kjo është gjë e parë. Mësoni. Po, mësoni. Duhet t'jesh shumë i aftë, por duhet shoqërohesh me të aftë. Duhet t'jesh shumë i mirë, por
duhet shoqërohesh me të ngjashëm. Kënaqësia më e madhe shokëfiorja imja është që garantime ta bëj me një njerëz i cili e meriton garantime shokëfiore. Mbarova shokëfiore. Sonja Grida. Ishit e jashtëzakonshme, zonja Duma, e papërsëritshme, unike. Vetëm ju mund të arrini të përçoni mesazhe të tilla tek publiku. Jam pa fjalë, jam pa fjalë. Është vërtet një kënaqësi e madhe, shoku Fiori, të t'ju lësh ju pa fjalë se juve nuk ju mbyllet goja asnjëherë. Tani unë për këtë paguhem, zonja Duma, që sigurisht, sigurisht, po duhet mbani edhe mesazhet e juaja, ju jeni gazetar, do bëni punën tuaj. Na lini ne të kalojmë pak në rrjedhën normale të emisionit. Ju sot ishit në Vlorë, zonja Grida, apo jo? Ishim në Vlorë, shoku Fiori, sigurisht me miqt, miqt do të pritur. Kishit miq? Sigurisht, po, kishim miq, kishim zotin Shpëtimit Rizi, Mensila Doda, me atë ngjyrën e saj të flokëve, gjithsesi mua nuk më pëlqen ngjyra e flokëve, por... E kujt, e Mensilës? E Mensilës, Enkel Demi gatua më mirë se Mensila, më pëlqen shumë mënyra se si ai i paraqet pjatat e tij të gatimit. Në Vlorë, peshku, më falni për lapsusin, shoku Fiori, peshku i Vlorës ishte i mirë, po asnjëherë nuk mund të përballet me peshkun e Durrësit. Sigurisht ne në Durrës kemi dhe hamë në akullore, kemi dhe e hamë me ngricë akulloren. E kuptoj, e kuptoj. Akullora gjithmonë me ngricë është, po ne kemi më tepër ngricë. E kuptoj, e kuptoj. Kalojmë tek Vlora, zonja Grida. Po kalojmë tek Vlora, shoku Fiori, me thënë të drejtën në Vlorë nuk na dhan sorbeto. Sorbeto, shoku Fiori, nuk ka asgjë. Që e sorbeto me ngritë, ham durës, ose pim durës, shoku Fiori, se nga që mund po fisa për Enkel Demin e... Sorbeto, hajtë, po pijet. Sorbeto edhe hajtë edhe pijet, shoku Fiori. Zonja Grida, të dëgjojmë pak zonjën Marku, me që ju pas keni mbetur tek peshku dhe tek miq që keni pritur sot në Lorë. Të dëgjojmë pak zonjën Marku në parlament. Sigurisht, të dëgjojmë, unë për gratë kam gjithmonë respekt, le të dëgjojmë gratë. Qëtësi, kolegë deputet. Askuq se mohojnë do drejtën e fjallës. Ndëruar zoti kryetar, të ndëruar zonja dhe zotrinj deputet, bazuar në statistikat që zotrohen, rezulton se 87% e procedimeve penale për kasin të mundë, dhe të tjetër për kasin të mundë penale. Është regjistruar një procedim penal me 4 spandeur, ndërkohë që në vitin 2016, rezultatet janë regjistruar 3 procedime penale. Institucioni ynë është i bindur se lufta kundër krimit është një sfidë e vazhdueshme dhe kërkon impenjim gjithnjë më të madh. Por jemi të bindur se me punën tonë të përbashkët, rezultatet konkrete kundër kriminalitetit do jenë gjithnjë më të larta. Kto që tha deri tani i dim dhe i kemi dëgjuar qindra herë. I lexojmë dhe gazetat. Keni ndonjë gjë të re për t'na thënë? Ju faleminderit. Një koment për zonjën Marku, për ajsa dëgjuam. Sigurisht duhet them që duhet të ndryshoj zonja Marku modelin e flokëve, siç e shikon shoku Fiori. Jo, them për fjalimin. Aty do të dalë shoku Fiori, aty do të dalë. Sigurisht edhe unë kam ndryshuar modelin e flokëve të mi, e kam ndryshuar sepse unë kam patur atë pjesën e gufuar këtu lart dhe vetëm gjë që nuk po mundem akoma të ndryshoj shoku Fiori është si unë vë lapsin e buzëve. Por kujdes shoku Fiori, kujdes. Me kalimin e kohës çdo gjë do të shkojë në vendin e vet. Lapsi i buzëve, modeli i flokëve, çdo gjë. Grat shoku Fiori do marrin atë që i takon, si në parukeri, si në punë, si në gjithçka. E rëndësishme është që ti zonja të konkurosh me më të mirën shoku Fiori. Zonja Grida, asnjë koment për fjalimin e zonjës Marku, Nuk kam koment. Jam përgjigjur deputetët e Partisë Socialiste, deputetët e majorancës sot, sepse ju ishit në Vlorë, ishit duke ngrënë peshk në Vlorë, zonja Grida. Dëgjoni pak pyetjen që i ka bërë Viola. Qëfar ka të përbashkët Arta Marku me Silvia Kampin? Bëjnë detyrën. Vazhdo me këtë vajtë. Qëfar të përbashkët kanë Silvia Kampin dhe Arta Marku?
Çfarë të përbashkëta kanë Arta Marku dhe Silvia Kondi? Do prezente Saliu, Saliu. Këtë pyet? Saliu. Çfarë të përbashkëta kanë Arta Marku dhe Silvia Kondi? Arta Marku nuk mund të krahasohet fare me Silvia Kondi. Silvia dështoi, kjo do jetë vetëm fituese. Çfarë të përbashkëta kanë Arta Marku dhe Silvia Kondi? Si jeni edhe më? Çfarë të përbashkëta kanë Arta Marku dhe Silvia Kondi? Çfarë të përbashkëta kanë Arta Marku dhe Silvia Kondi? Kto ishin reagimet e deputetëve të kuvendit? Jo gjithë. Ja të kërdi Shukufjori dhe komisar Katani, është një kolonë zanore që poti, i shkon shumë mirë këtyre intervizave që gazetarja juaj ka bërë në Parlamentin Shqiptar. Në fakt, nuk është se na folën shumë, por nuk ka problem. E rëndësishme është që ne bëm detyrën tonë, apo jo, sigur, se sigur, kjo është gazetaria në fundë fundit, kjo është detyra e medias, apo jo, zonja Glida. Rëndësishme është detyra. Nuk da thata zgjë në lidhje me mbledhjen që u zhvilluat sot në Vlorë. Të them të drejtën, Shukufjori, më ngeli mendat e sorbeto, ti mësojmë shqiptarve se ku pihet sorbeto, Shukufjori. Faleminderit. Uroj që të takojmë shumë shpejt për një sorbeto, me që ju e pasjeni shumë që. Në Durrës për një peshk me dy koka dhe sorbeto. Faleminderit, kënaqësi, zonja Gjese. Kalojmë publicitet, kthehemi pas pak. Faleminderit shumë. Ndihem shumë e privilegjuar që ju kisha sot në studio. Faleminderit. Folët shumë, Shukufjori. Bravo! Sa keq më vjen që mbaroi Vera. Pse? Po mbaroi te plazhi. Mbaroi plazhi. Ku e bëre ti plazhin këtë vit? Apo ti shkon jashtë ditë? Unë jashtë Shukufjori, nuk e di lekët dëm Shukufjori, të më marrin dy fishin e mos më japin një krevat kur të shtrihem në plazh. Jo, se zonën bregdetare ne kemi shumë të bukur, Rozi. Pikërisht për bregdetin po flisja. Mirë bregdeti Shukufjori. Po problemi është se ku shtrihemi dhe ku ham në bregdet. Se moj edhe në Ror moj. Po shtua Shukufjori, të del VC-ja përpara tek bregu i parë. Shtua. Për cilin plazh po flecëm? Çuditë fare tani. Më thuaj. Ka shumë plazhe vërdall, që të del, pse të them emra unë, që më vonë pastaj të mos kem as punë, as rrogë, as gjë. Po jam ti mund të thuash që këtë situatë për shembull e ndesha në Spillem. Mos e thuash ti, po jo, mos e thuaj. E thuati këtë, sepse ke gjithë ditën që vetëm këtë bisedë më bën Rozi. Por në Spillë e Shukufjori, më doli VC-ja më përshëndet i dit. Po normal të jesh, e je fytyrë e njohur deri në televizor, po sigurisht. Por Rozi, po të thoja që pavarësisht se ma ke bërë bisedën gjithë ditën e ditës për Spillën, nuk është e vërtetë. E di pse nuk është e vërtetë. E di pse nuk është e vërtetë. Se është e vërtetë. Sepse vetë zoti Klosi ka dalë në fillim të sezonit. Është larë Spillë? Jo. Ka qenë te bregu dytë, ndoshta se te i pari ishte një erë e lehtë pije për Shukufjori. Ashtu. Askush nuk do të lejohet që derdhi ujërat e zeza në det. Nga grykderdhja e Bunës deri në Konispol, deri në Butrind. Ju lutem shumë, qofse evidentoni, na njoftoni. Në emisionin ndaç investigativ thoni po. Filan Hotel në Filan Zon ka akoma deri te Turazet. Shumë shqiptar brenda vendit, por edhe nga trevat shqiptare në Malzi, Kosovë dhe Maqedoni, zgjodhin që këto pushime verore t'i kalonin pranë bregdetit të Spilles. Por përveç ujrave të detit Adriatik, ata u lan edhe me këto ujra të zeza që shihni këtu. Ky kanal vazhdon, kalon mbi këtë urë
dhe derdhet pikërisht në det. Plazh publik. Kjo është hapësira e plazhit publik ngjitur me kanalin. Shikoj. Natër, ozi, më vjen shumë i natë që gazetarët e Bumit ja bëjnë fjallën dysh dhe vënë dyshim fjallët e ministrit të mjedisit. Ndo shta e shduku, po, pra. Po, i kam bërë sytë gazetarës dhe përshtoni më i ujrat të zesë. Më qali, natyra bujare atë në e fali. Na e fali të keqe, na e fali. Na e fali, na e fali, po na fali dhe një erë të më qali. Një aron të letë pjepri, por unë, por unë. Po kujdeso, kujdes ku shkonin tualet, shkonin nga fshati tjetër, se u qelbë kë. Po të gjohme qytetarët, po bizneset që janë për rreth. Po. Po rrinë. Si po si ke njerëzit, ku të rrinë njerëzit, si të rrinë. Po sigurisht, po rrinë, ku të rrinë njerëzit, ku të rrinë njerëzit, dhe më thuaj, ku të rrinë njerëzit. Ku të rrinë njerëzit, ta thash, mi ta thash, ku të rrinë njerëzit, të shkojmë për nevojat personale të fshatit tjetër dhe të rrinë aty pastaj. A, ndiqi, ndiqi pak qytetarët dhe bizneset e zonës. Hajde t'ju ndjekim njerë. Bëhet bukur në spile. Me të rinët e gjithë kështi ti në baneshëve, këtu vinë. Po këj kanali ka ujrat bardha të zezat? Jo, të zezat, se ujrat e bardha përzien me ujrat e zezat, se gjithë këtu shkarkojnë. E gjitha këto përfundojnë ndetë, ja ku e ke ati. Po ju ku lajni? Ne nuk po them për vetën time, se unë jam diçka më poshtë, po të gjithë këta njerëzi që vinë, të gjithë pushusit po thuishe këtu lajnë. Një pjesë e din, një pjesë nuk e din, po shumica nuk e din edhe o burrat futemi ndetë. Po për qenë ja ku është, burimi i smunjeve gjitha. Derdhja e ujra të zeza në shpile është skandal. Në rast të eliminimit të ujra të zeza dhe jetë shumë më mirë, shumë më këndshëm, edhe turistët dështohet. Këto e kemi problem. Pra ndaj edhe unë rri larkë nga këtu, i felësit a thëmë më poshë si i bikte, vetëm kanali i ujra të zeza. Ndjetë shumë aroma për shumë? Ndjetë, ndjetë. Bile, kur kalojmë aty, është një urë aty me dërrasa, nuk, me vrap e bajmë. E bajmë e kalojmë pak me vrap. Ju vjen vrapi aty? Aty nga vjen vrapi. Shë nga ndohë kjo kryetarë e pare e 4 muaj, vetëm sezonit. E unë ngretëm vetëm unë ngretë për kanali, se më mba domi të jakti pare e kjo. Kjo? Ta që kishë në hotelet, shpune kemi me kanali. Se bashkjene të shqinë të zonë, po, po, po. Shpune kemi kanali të fillon të hotel të kjo. 4 milion, 5 milion takse, 1 milion në cak to, 6. Ja tjetë, ja tjetë, i kja... 7 milion e 200 vetëm takse që të janë bashkës nga... 7 milion e 200 vetëm takse. Pësa jenë si punë ime? Që të bëjnë me? Ata nga janë tjetë, sa frënë të e kanale, sa u pëndet, që një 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 këpite gjërë së rante. Që unë një këmë e, këtë një të le, një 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 Njën kuar, po pra po, vetëm shqiptarët të ankojmi, po pse i kemi zak... I bukur moçali, i bukur gjan, natyra bujare atë në e faj. Sa më polqeka, i bukur... Si, si? I bukur moçali, i bukur moçali, natyra bujare atë në e faj. Na e fali gjan, edhe moçali na e fali. Është basha apo rama? Se më jam bërë të dy një sojtë. Është mix to mix në duket. Ua, se nuk përja dalloj do të zëri sa në gjan, moj sa në gjan, moj sa në gjan. Po, në nga hali, shoku fjori, nga hali në gjan. I bukur moçali, i bukur moçali. Natyra shqiptare atë na e fali. I bukur moçali,
natyra bujare atë në po, si, ma ik tani, si. Ma ik tani lërë tani. Bashkia e Rogoz Gjinës i ka marrë të gjitha masat. Ndaj të mund që shqiptarët vetëm ta ankohen din. Çshmë, ç'është kjo situatë që denonconi, po nuk ka ujëra të zeza në spillë, po shtoni më. Po ç'është kjo? S'ka mundsi të dalë një puçër, se thoni na infektuan ujërat e zeza në spillë. Po jo, na prishin imazhin një. Si thotë, në shokufiori spillë apo spidhe, se unë kam me dhë spidhen time. Po ti me dhë ndaje, po është me lë. Mirë, s'ka gjë shokufiori. Spillë, spillë. Ka folur kryetari i bashkisë Rogoz Gjinës. Në lidhje me këtë problemin e derdhjes ujërave të zeza në det. Nga ana juaj për shembull, po shmarrni një mas. Edhe bizneset aty pranë thanë që ne kemi përcjell këtë shqetësim edhe pranë bashkisë, sepse edhe për ne normalisht ata janë taksa paguës dhe ju intereson që aty mjedisit jeti pasët. Normalisht që ne monitorojmë, jo vetëm ne, po edhe rrjetet e shëndetit publik, mjedisit, mjedisit, janë disa institucione që merren. Problemi është atje se të gjitha hotelet në të gjithë zonës për lezat kretit, po që dojmë në grëma së kike. Ta që ne e mundur që edhe me këto shëndetsis, edhe me zyratora për kace që me rëmë të po, ta menagjën që këto të mos kemë derdi në kanal. Në kanalit e existuse. Ta që e raste ka pasur të veçana, sepse aty është problem për veç hotelin edhe to familjet e fermerve që janë edhe spile edhe në kretë, sepse ai kanali që është aty është problematik teknikisht, po jo në për masat që ka qenë ditë të tjera. Ato janë tubacione të ndërtuara për shumë vitesh dhe janë ca labirinte që vetëm kanalizimi të ujërave të zeza që ne kemi bërë projektin ngalli për gjithë spinën e Gretës. Presim që nga viti që vjen është janë atje dhe ujësia të cilë një pishë dhe ujët e zeza mund të futën në proces investimi, sepse kërkohen shumë më aparash. Por më gjatë edhe fermerët veçantë mund të kenë që derdhë grove të rësitike në kanale, sepse aji kanal në mbledhë ujrat e gjithë si përfajtës e pushës së spilejës në të gretë. Pra nuk kemë vetëm hotelet. Aty është një kanal që ka qenë diku ujrat e zezë, po të më rëderot gjatë ditës aty nuk ka derdhë të ujrat e zezë. Ajo doj një proces dekantimi që kërkohen një investim suplementar që nuk kemi një, nuk kemi para për ta bërë të punë. Po edhe mjedisi edhe shëndeti publik i ka monitoruar gjatë gjithë kohë plajët, në ndryshim aty ka një shkallë do tjerë, që është problematik, por jo në përmasat që ka qenë një të tjera. I bukur moçali, i bukur moçali. Po nazuri, nazuri zoti Basha, zoti Basha nazuri. Rinë vetëm disa zhaba dhe thithlopa. Po, politikan ka 25 vjetë moçal. Po, je futur në moçal. Po, zoti Basha, zoti Basha, se e kemi të përkana. O, zoti Basha, po ju lutëm tani, ju lutëm, se po në mërë një kote televizive. O, zoti Basha, se po mendoj si kur jemi me emisionin e kalamajve. Vetëm, kënga në tropiki, mund kënë të zoti Bashës pa kënduar. Në tropiko, në tropik. Vazhdojmë. Tani se duhet të komentojmë çfarë na tha kryetari i bashkisë. Tha kryetari i bashkisë që këtë vit nuk është si vitet e tjera. Pse? Se apo jo, unë e marr ndryshe shokufiori, se mendoj vitet e tjera shqiptarët kanë ngrënë më shumë. Edhe Rozi. Kurse këtë vit kanë ngrënë më pak se nuk kanë patur mundësi shokufiori. Këtë shpjegimi jep ti? Këtë shpjegimi jep. Jo, këto vit është bërë goxha punë, Rozi, që ujrat e zeza mos të derdhen të gjitha në det, të derdhen vetëm një piesë. Po të tjera që të derdhen? Po e ti unë do rritë të filozofoj, unë tani se ku i derdhin ujrat e zeza. Spilleja është në këtë gjëndje, shfar do loj justifikimi të japin ata që janë lartë, flasin faktet, flasin qytetarët, flasin bizneset, dua një vënd se nuk ardhur i ftohti në spille të zona VIP të lutem, që të më vi era e freskët e sa po dal nga bregu parë. Por, me analiza, Rozi, e disi jemi apo jo? Asia. Lore tani ja. Agjensia Kombëtare e Mjedisit në vënd në dispozicion analizat. Analizat e asaj zone. Dhe pastaj, fliti se kejnë gjithë ditën që më dërdëllit mua, jo spilleja, jo po ujrat e zeza, jo po kanali, jo po derdet, jo po se aji duhet ishte një kanal kulues edhe ndërkosh, këthyre në kanal të ujrave të zeza, po jo se gjithë shatrat ka që nuk kanë kanalizime, nuk kanë tubacione, përdorin gropa septike, pastaj detyrojnë që të gjitha ujrat e zeza të kalojnë të një kanal që duhet ishte kanal kulues, por në fakt që nështë kanal kulues, kur shumë bërë si kanali ujrave të zeza dhe derdet të gjitha në bërgjetin e spilles, duke ndotur gjithë zonën e të bërgjë. Kisha preferuar më mirë aty të bregu spilles, se sa të duroj ty. Ka është po të them. Kjo nuk durojt. Kjo nuk durojt. Rozi, do e diskutojmë pas emisionit të që sa po the.
mendoj që të bësh një autokritik. Më falë shumë, Flori. Ndjekim pak Agjensin Kombëtare të Mjedisit. Emisioni Bumi drejtuam me një kërkesë zyrtare dhe Agjensisë Kombëtare të Mjedisit për të interesuar në lidhje me cilësinë e ujrave të larjes pikërisht në plazhin e Spilles. Dhe përgjigja që na mbriti është kjo. Agjencia Kombëtare e Mjedisit realizon monitorimin mikrobiologjik të ujrave bregdetare për vitin 2018, program i cili zbatohet nga Instituti i Shëndetit Publik, kontraktuar nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit bazuar në programin kombëtar të monitorimit të Mjedisit 2018. Pjesë e këtij programi është edhe monitorimi i cilësisë së plazhit të Spilles, i cili në gjithë gjatësinë e vet monitorohet në tre pika si vijon: Spille djathtas, Spille qëndër, si dhe grethi mesëm, palmat e fundit. Referuar të dhënave analitike për periudhën 15 maj-31 koriku, janë realizuar 5 seri monitorimi për të dy indekset e ndotjes, koliformet fekale, probabilisht Escherichia coli, si dhe enterokoku intestinal. Në një vlerësim paraprak të dhënave nuk vërehet ngarkesë mikrobiologjike. Ku referuar vlerave limite të cilësisë së ujrave të larjes, ujrat e stacioneve të monitoruara klasifikohen në klasën A, cilësi e shkëlqyer. Rozi, çfarë? Folëm kot. Po do sa. Folëm kot. Folëm kot. Ne kemi plazhin e sot. Të rishi të gjitha fjalët që the. Të rishim mbrapsht. I të rish mbrapsht. Ashtu dhe është. Ke folur kot. I ankuar kot. Edhe qytetarët janë ankuar kot, edhe bizneset e zonës janë ankuar kot, të gjithë janë ankuar kot. Kjo është i thon? Sepse? Sepse shpreha jon është çat hash ose çart të. Ikim Rozi, ikim. Të na ndjeni. Që nga ankuar kot me nderi jush kemi folur kot, kemi folur, me nderi jush. Natën e mirë. Qemi nesër mbrëma, natën e mirë. O, përquna. Turn down for what?